Shoqata gjuhëtarëve Jakub Bajri në kuadër të 70 vjetorit të Çlirimit të Shqipërisë kanë organizuar një aktivitet sportiv çitje me pjatel në Shirok. Në këtë aktivitet, përveç anëtarëve të shoqatës, të cilët kishin paguar kontributet e këtij viti dhe janë pajisur me dokumentat përkatëse, ka marrë pjesë prefekti Çarkut Shkodrës, Paulina Radovani dhe sekretari i përgjithshëm i shoqatës së gjuhëtarëve, Thimi Peri. E bëjmë këtë aktivitet sot në kuadër pra mund të jenë më i veçantit në vite të tjera, sepse është në kuadër 70 vjetorit të Çlirimit të Adhaut. Ju falenderoj për këtë pjesëmarrje, ju tregoj të ju bëj thirrje që të keni kujdes, të bëhet një aktivitet i mirë dhe i bukur ashtu siç kemi pasur zakon. Në është të rasti maj bukër në kohën që jam prefekt që jo një përshënës për një vendit, kujto jam rrit në këtë brek që është fëmi. Përne jo falendarej tri herë, bële, ja i herë. Unë e kuptejt se me kënë gjëhetare mësë me gjujt, është i qka e fështirë. A di qka që në fakt, na kena që situatën në përgjësi, na thamun, dherë këtë gratë. Me gjithate unë menaj si na duhet me bërë përpjekje shumë atë mëllaja, që ata që janë veteran të kësaj punë, nuk duhet mu nga të ru me pjesën tjetër që dëmë të në gjëhetinë. Ashtu si që ka tha dhe prefekti, kuptohet jemi në moratorium, por të gjithë duhet bashkojmë fort me njëri tjetrin, të punojmë fort me strukturat shtetërore, që faunën e egrë të akthejmë një identitet dhe të kemi mundësin që parlamenti shqiptarë po qeverisë të kërkojmë një afrim ma fati, jo shtim ma fati. Unë si veteran i uroj gjyhtarëve tri që të kenë kujdes gjatë gjyhtis, kur të hapet sezoni gjyhtis po tjetër, edhe i uroj suksese në gjyhti. Ky aktivitet për gjyhtarët ka sjellë një atmosferë festive për të gjithë, duke qenë se Shqipëria është në moratorium për 2 vite, ku është ndaluar gjyhtia në gjithë vendin. Prandaj edhe çitja me pjatel ka bërë që gjyhtarët të konkurrojnë me tyre. Fillimisht kanë qenë veteranët të cilët kanë nisur garën, duke përfunduar me ato më të rinjtë.